Përshëndetje të nderuar shikues, jeni me emisionin Fakt Plus, drejt për drejt këtu në Tribuna Channel. Ish kryeministri i Kosovës, njëherë është lideri Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Ramush Haradinaj, është liruar sot nga gjykata në Kolmar të Francës. Haradinaj pritet të kthehet sot në Kosovë. Në mesin e një turme të madhe njerëzishe në mbrohoritjet UÇK dhe Ramushi kryeministër, Haradinaj pas daljes nga gjykata, tha se ky proces ka përfunduar dhe i ka falendruar të gjithë shqiptarët që e kam përkrahur atë vazhdimisht. Ndërkaq, Aleanca për Ardhmërinë e Kosovës në një konferencë për medje pas lirimit të Haradinajt, ka bërë më dije se ai do të pritet në aeroportin e Prishtinës nga familja e tij dhe nga qytetarë të Kosovës, por për të nuk do të ketë pritje shtetërore. Për këtë temë ne pas pak në studio do të flasim me deputetin e Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Bali Muaremaj, por fillimisht ju ftoj që së bashku të ndjekim një storje të përgatitur nga desku i lajmeve, e më pas do rikthehemi në studio me intervistën. Nisma e kryeministrit Isa Mustafa për heqjen e demarkacionit si kurs për liberalizimin e vizave nga opozita po shihet si talje dhe fitim në kohë. Sipas tyre Mustafa vetëm po bën përpjekje që ende ta mbaj pushtetin. Nën kryetari Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës Palekaj është shprehur se kryeministri nuk po mund t'i bindë deputetët e tij e LRM Bashkimin Evropian. Po sa i përket kryeministrit të Kosovës, është një hajgare e radhës me qytetarët e Kosovës. Ne kemi thënë me kohë që kjo ma tepër është iniciativë politika të i për të fituar në ko dhe jo që ta bindë bashkimin evropian që ta hesë nga kriteri demarkacionin me malin e zi. Dhe ju kisha lutë kryeministrit Kosovës që spari të bindë deputetet e vetë, më spari ju e dini qëndrimin e ekspertit të njohur Bolliqit, deputetit të ndëruar, që e ka thonë me ko që Kosova humë teritor. Ndërkaq deputetin nga radhe televizjes vetëvendosje Driton Qaushi, e shesi absurde kërkim kesën e kryeministrit Mustafa që ky kusht të largohet. Tani ajo që po ndodh është tepër absurde për shkak se njeriu që ka insistuar që ky kusht të jetë një prej kushteve për liberalizimin e vizave në këtë mënyrë duke edhe përndjekur opozitën për gati 2 vite me radhë, detyrohet që të kthehet dhe të kërkojë largimin e këtij kushti për një afat të caktuar. E analisti politik i Marmush Kolaj u shpreh se nuk mund të bindet bashkimi evropian që të largohet ky kusht përderisa është vënë kohë më parë. Ai këtë insistim e sheh vetëm si përpjekje të Mustafës për të fituar kohë. Kryeministri Mustafa e ka pas të ditun dhe ka qenë i bindur se do të ndodhë kështu, kuptimin se thjesht kërkesa e tij nuk do të merret parasysh edhe është për një mend absurde që një kërkesë e tillë të merret parasysh, tu pas po ashtu informatat se si ndodh vendimarrja në Bashkimin Evropian, mos harrojmë se kërkesa për kalimin demarkacionit është përsërit në vazhdimsi nga Bashkimi Evropian edhe nga zyrtarë të lartë, mirë po dhe zyrtarë të nivele tjera është qartësu, besojt për gjithë se ai është kusht që duhet përmbushur. Mustafa në Bruxell ka shpalosur idenë e tij për një pezullim disa muajsh të kushtit të demarkacionit për liberalizimin e vizave. Megjithatë, qeveria e Kosovës nuk ka bërë të qartë nëse do të procedojë në kuvend së shpejti projekt ligjin për ratifikimin e marrëveshjes për shënimin e vijës kufitare mes Kosovës dhe Malit të Zi. Në studio, si që paralajmërova, të ftuar kam deputetin e AK-s, Bali Muaremaj. Mirë se vine. Mirë se u gjej. Sot edhe morëm lajmin e shumë pritur se është liruar zoti Ramush Haradinaj. Se pritet ju Aleanca këtë lajm? Besoj që ju vetëm që Aleanca që e ka prit shumë mirë, po e kanë prit të gjithë qytetarët e Republikës Kosovës, pa dallim parti politike, po këtë lajmë e kanë pritë të gjithë shqiptarët, atje ku jetojnë, një lajmë shumë mirë, jo vetëm për familjen Ramush Haradinaj, jo vetëm për liderin e Aleancës, po më mërmenja për gjithë shqiptarët dhe komën shqiptarë. Arsio është se kjo të në shqiptarët thojnë e trejta vërteta, për herë trejtë dhe me thonë, edhe njerë fitoj pas të tia u shtetë shqiptarë Kosovës, pas të fitoj liria dhe drejtësia në Kosovë, edhe në fund, edhe drejtësia franqeze edhe aprovim në fundit. Por, me gjithatë, çfarë duhet bërë tani, kur i dim se i njëjti rast mund t'i ndodhë çdo kujt që është në listat, prapë në shtetet e tjera? Po, për atë arsye peshen jo që 3 vjetë qeverisje të 2 partive matëmaja që përjo heqin bisedimet në Bruxelles,
Kjo do të jetë kushti parë për arsye pastrimi lista, për arsye se për mua të gjithë qytetarët e Republikës së Kosovës kanë dhënë një kontribut. Atëherë duhet të marrë dhe mishtin lista diku 1 milion e gjithë qytetar. Për arsye se të gjithë kanë ndihmuar luftën, të gjithë kanë marrë pjesë në luftë për mua. Jo të mushtarë të ushtrisë lindore e Kosovës, po kanë marrë pjesë dhe populli që kanë dimu me logistikë dhe me çdo që ka pas nevojë ushtria lindore e Kosovës. Kjo është bërë një gabim në fillim, do më thonë në dashë që në Bruxelles të bisedohet, këto lisa të pastrohet, për arsye se në atë kohë Kosova nuk ka shtetë, do më thonë, kur i kanë ngritë lisat, sot jemi shtet i pavarë dhe sovran, do më thonë, për vitit 2008, këto lisa nuk vlejnë më. Për atë arsye atë duhet me hin listë edhe Vučića, Nikolića, Dačića, të gjithë kanë pjesë marrë luftës, jo vetëm Kosovë, por ashtu kanë marrë pjesë edhe në Bosnë në Kroasi. Atëherë kjo nuk ka reciprocitet për arsye se një palë për dëmtojnë, palën tjetër për favorizojnë. Tash përfundoi procesi, por a e bën autoritetet atë çfarë është dashur ta bëjnë në rastin Haradinaj? Unë besoj se autoritetet kanë bë, po jo sa duhet, u dashte një presion më i madh te faktorët ndërkombëtar të Bashkimit Evropian të Franca. Ju e dini mirë që Sarkozy pa dalë 30 ditë para shpallës së pavarësisë, pa shkuar më në shkollë, edhe pa thonë që fillon me mësu edhe një shtet të ri në Ballkan. Kështu që Franca është një ndër shtetet më të para që na ka pranuar, mirë, po çka ndodhi këtë 4 muaj, po na duket pak befasi, pasi që lideri i Aleancës zoti Ramush Radina, ish kryeministri i Kosovës, e ka dhënë provimin, ka dalë dy herë para drejtësisë, para gjyqit ndërkombëtar, domethënë e ka treguar aty pa e ka treguar drejtësinë dhe pastërtinë e luftës dhe ushtrisë qendrore të Kosovës. Po duket se është kanë një këndam politik, o kanë një presion tek lideri i Aleancës për proceset që po ndodhin në Kosovë, po besoj që një ndër liderët më kombëtar sot është Kosovë dhe besoj që asnjëherë nuk ka më lshupe aty ku cenohet interesi i qytetarëve të Republikës së Kosovës. Ligjërisht Haradinaj i takon dëm shpërblimin këtë rast nga se është mbajtur për 4 muaj dhe në fund është shpallur i pafajshëm. A do e kërkoj ai këtë që? O besoj që ajo është çështje juridike, do të konsultohet domthonë familja Haradinaj dhe vetë Ramush Haradinaj, është lideri i Aleancës, sot lideri i Aleancës do të konsultohet me drejtsinë atë ato çka të takoj, besoj që do ta kërkon në aspektin e drejtësisë. Sot ai pritet që të vinë në Kosovë, ndërkaq Aleanca për Ardhmërinë e Kosovës ka paralajmëruar se pritja do i bëhet nga familja dhe nga qytetarët, duke refuzuar në një farforme pritjen shtetërore. Për këtë herë është një dallim nga kaluara, domethënë këtë herë nuk do të ketë pritje qeveritare, po do të ketë pritje të qytetarëve të Republikës së Kosovës. Ne sot jemi dakordtuar, domethënë kemi ftuar të gjithë qytetarët pa dallim me partitë politike, kemi ftuar strukturat, gjitha strukturat. Tubimi fillon në sheshin Zahir Pajazitin në ora 19 dhe besoj që lideri do t'i bashkangjitet të masës, festës që do ndodhë sot në Prishtinë. Pse kësaj herë këto ndryshime? Po ndryshime pasi që nuk kanë bërë sa duhet të qeveritarë të Kosovës edhe nuk kanë nevojë të dalin të apresin, mund me dalin me pritë si qytetarë, po jo si qeveritarë, edhe njërë po thamë dalimi është që këtër të apresin qytetarët e Republikës Kosovës, jo qeveritarët. A e ka kërkuar këtë gjë vetë Haradinaj? Jo, nuk e ka kërkuar zoti Haradinaj. Këtë vendim e ka marrë kryesia e Aleancës në nivelet qendrore dhe këtë herë, domethënë do të shkon pak më ndryshe, nuk do të ketë mos në aeroportin e Prishtinës. Në aeroportin e Prishtinës do pritet familja ngushtë, do të vinë së bashku në sheshin Zahir Pajazitit dikon mas orës 19. Kështu që pritet në orën 19:19 me mbrëmjet në aeroportin e Prishtinës edhe 5 minuta ose 10 derisa vjen në aeroportin në sheshin Zahir Pajazitit. Ndërka që pas lirimit të ti ka reaguar Aleksandr Vučić, i cili në mes tjerash në deklaratat e ti thot se kjo është edhe një marveshje mes Haradinaj dhe Kadri Veselit, nga që a i do të zgjidhet zëvëndës kryeministër e Kadri Veselit kryeministër. Unë nuk di si mund me lanë një deklaratë një kryeministër shtetit Serbis, kur endës kem shku zgjede, endë nuk ka zgjede, endës skandalë rëzlatët zyrtare, Aleanca shkon në zgjedhje me Nismën, jemi dy parti që kemi një marrëveshje. Është një bosh opozitar që kemi edhe plus Aleancën, të gjitha që mendojnë që vinë Aleancë, na ndihmojnë, ta çojmë shtetin përpara, janë të mirëseardhur, kështu që nuk kemi asnjë marrëveshje me Partinë Demokratike. Edhe këto zona çdo herë në sikur zgjedhjet e kaluara edhe këtë herë kanë filluar, domethënë, me ne zbrit imazhin, për këtë arsye po ne këtë herë jemi së bashku me Nismën, do të garojmë për vendin e parë. Deklaratat që ka dhënë Vučić po më duket e pakuptim, po ajo çështje e tij personale, deklaratat që ka dhënë jo pat për një arritje edhe kabinetin e qeverisë serbisë. Një mbledhje të jashtëzakonshme. Një mbledhje të jashtëzakonshme dha deklaratë për shtyp se kjo Serbisë nuk i konvenon për arsye se i vetmi është zoti Ramush Haradinaj si lider i cili vazhdimisht e përkraçar çështën kombëtare dhe shtetar të Republikës Kosovës.
Flasim pak edhe për tema të tjera. Kryeministri Mustafa, e dim se dha i do të kthehet sot nga Brukseli, ku qëndroi atje për disa ditë duke kërkuar suspendimin e marrëveshjes së demarkacionit për 2 vjetet e ardhshme. Por ai nuk gjeti për krajen atje, u refuzua. Po kjo është ditë që do të refuzohet, vetëm ka mendu mi shtyzje edhe të me shty mandatin si kryeministri i vendit, sot kthehen edhe lideri aliancës, po kthehet edhe kryeministri, po do të kenë një pritje shumë e madhe liderit aliancës, e nuk do të ketë pritje për kryeministrin e Kosovës, pasi që kemi ditë dhe momentin kur ka shku që nuk ka zgjidhje, për arsye se në bashkimin Europian 28 shtete nuk mund të vendosë një, po duhet më ulë, do të të gjitha shtetet që përfasojnë bashkimin Europian në marrë një vendim, po këtë vendim, zoti Mustafa në ta marrë për veti, pasi që keni pa një deklaratë që ka thonë Tanja Fajon, e cila ka thonë që vetë kryeministri i Kosovës ka kërkuar që ta shtenë këtë kusht për liberalizim viza, për me kalu demarkacioni me malin e zi. E baft, thoi një fjallë të në popullore, e baft me shnet. Ndërka që zyra e kryeministrit njofton se shumë shpejt demarkacioni do të vije në kuvend, në fund të kësa jave, kjo javë vetëm se shkoj, por pritet që në fillim të javës së ardhshme të vije demarkacioni në kuvend për ratifikim. Besoni ju se i kanë numrat që ta kalojnë këtë marrëveshje? Zyra e kryeministrit vazhdimisht prej muajit shtator ka thonë që do të vjen shtator, do të vjen tetor, do të vjen mendor, nuk ka. Pas e pushimit dimëror ka thonë se do të vjen, nuk ka, dhe nuk besoj që do të vjen. Do të vjen javën e ardhshme me siguri pas festës së majit, po demarkacioni i kufinit molin e zi nuk kalon për arsye se janë edhe disa deputet të partive që janë pushtet, që janë qeverisë, nuk do të votojnë për arsye se dinë që është i dëmshëm për shtetarët e Republikës Kosovës. Cilat mund të jenë pasojat nëse kjo marrëveshje vjen në kuvend, nga se e dim deklaratat e opozitës se thotë do ta kundërshtoj me forcë këtë marrëveshje? Ne po thamë, po foli tash për aleancën, për aleancën për ardhmërinë e Kosovës, se nuk do të ketë forcë, deputetët e aleancës do përdorin fortuar në parlamentit. Do më thonë, në aspektin demokratik, do të mundohemi me fjalë të bindëm edhe ish deputetët e partive që janë pushtet, po shtetarë, që kjo është e dëmshme për shtetarët e Republikës Kosovës, edhe sikur mos të ishte dëmshme, kjo besoni që kishme kalu para 3 vite. Po sot e kanë vrejt edhe shtetarë, shumica qytetarëve, po deputetët e partive që janë pushtet, që nuk kalon, po ne si deputetët e aleancës nuk do të përdorim kur farë forcë në parlamentin e Kosovës, vetëm në aspektin demokratik edhe me fortuar në parlamentin e Kosovës. Ju jeni bashkuar edhe nismës për Kosovën me iniciativën për mocionin për rëzimin e qeverisë, ndërka që mediat raportojnë sot se ky mocion është drejt dështimit, nga që nuk po arrin të sigurojnë mbi 20 vota sa nevojitën për procedim në kuvend. Une nuk isha me thonë, ose nuk besoj që do të shkonë drejt dështimit, pasi që ne kemë dhënë në shkrimet si grup parlamentar, kanë marrë në shkrimet më duke të sa dion edhe për grupit parlamentar të vetëvendosjes, kanë shprega dëshmërin edhe disa deputet që janë pushtet Partisë Demokratike dhe Listë Demokratike, në shkrimet janë të umle dhe besoj që ndoshta një javën qeter do t'im ledhe në shkrimet e nevojshme, do t'kërkojnë mocion për zimin e qeverisë. Arsio është këtë qeverisë e duhet më shku në shpri për arsio se nuk ka bo kur gjo, ka shku në damë qëtëtarët Republikës Kosovës, vendimet më të lartë të shtetit nuk kanë kalu, nuk ka zhvillim ekonomik, nuk ka arsim, nuk ka shëndësi, edhe për këtë arsio, këtë qeveri duhet të shkoj të shpia, edhe njëherë qëtëtarët duhet të vendosë, nëse verdikti qëtëtarët duhet të vendosë se kush duhet të dhejsh këtë shtetë. Mirë, po për votim në kuvend duhen 61 vota. Kjo është nismë, këtë nismë ka marrë nismë për Kosovën, ne kemë dhënë në shkrimë, do më thonë si grupë parlamentarë, po jo vetëm nismë për Kosovën, po çdo parti politike e cila kërkon në shkrimin për zimin e kësaj qeverie, ne do t'i japëm pa dallim partije politike, pasi që edhe njerë po thamë ka bën shumë dëm, ka sjellë shumë dëm të shtetit Republikës Kosovës, dhe për këtë arsye jemi të gatshëm për zhurmën e qeverisë. Vetëm shiqoni kohën e fundit sa tritë Kosovës janë duke larguar nga vendi për shkak se nuk kanë perspektivë, e kanë humbur shpresën, dhe të gjithë janë të shkuar me kontrata punës. Në bazë të kësaj dinamike me të cilën po ecën proceset këtu në vend, kur i sheni ju zgjedhjet e parakoshme? Zgjedhjet e parakoshme më së larti do të jenë në javën e fundit të muajit, të javën e parë, domethënë të majit, ka fund javës maj, do të ketë, domethënë do të shkojmë zgjedhjet e parakoshme. Që i bie javën e ardhshme? Javën e ardhshme, pas festës, do të shkojmë në zgjedhjet e reja, në zgjedhjet e parakoshme.
Pse keni këtë qëndrim, në çka po aludoni? Kemi këtë qëndrim pasi që sa do shte ajte, nesër është e pramte dhe do më thonë qëtumën nuk punohet, ka mësi me thirë një seans të jarë zakonshme në që ose vendosin partit matë maja, si ne nuk mujmë me thirë, edhe besoj që mas fese gjdo sen do të dakurdohet, o do të shkojmë zhjede. Pasi që nuk ka ku sa do shte ajte, do më thonë pëshin një veqë ora është 5-6 me i seans të ora tash, kanë metë edhe nesër është e pramte, mund me ndodhë, po nuk isha mujtë me thonë që këtë javë dhe të këtë dishka, unë e presë në fund të javës e arshme, ose eventualisht ka mundësi të thyrët një seansë jashtë zakonshme për të shtunën. A ka mundësi, a ka lëkundje brenda koalicionit, këtë lëkundje këto ditë? Lëkundje brenda koalicionit ka pas prej ditët para, kërë e bënë një marveshje me zdy partive më të mëdhaja, asë njerës kanë mujtë më dakortu, për mirë po pëmduko që ka arë funi, edhe janë kundërshtim deputet e dy partive që janë pushtetë. Ndërkaq edhe kryetari i Partisë Demokratike të Kosovës, Kadri Veseli, ka thënë se nëse marveshja për demarkacionin nuk kalon, atëherë zgjedhjet janë në muajin qërshor. Po, zdisa keni mujtë me vrejtë, kryetari i Parlamentit Kosovës, dhe më thënë edhe kryetari i Partisë Demokratike, ka ashtu vazhdu në fushat, ka që një muaj gjysë është fushat, një ashtu edhe kryeministri i Kosovës, ku në fundit është fushat, kur dy partit më të maja vazhdimisht janë fushat, atëherë të nuk pritet sa në vetëm pritet të shkatruat këj parlamento të shkuat në zhjetë të parakushme. A përja shtoni ju në koalicion me dy partit që janë në pushtat? Ne, momentalisht, edhe njëherë po thëmë një publikit që jem një bosht opozitar zbashku me Nismen, presëm edhe një aliancë plus, dhe më thonë, të gjitha ta që dojnë marë me garua, dhe më thonë, folim për organizatat joftë qeveritare për lider, për intelektual, për profesor, të gjithë që dojnë më bashku janë aliancë ashtë e hapur. Mirë po, ne nuk shkojmë në fillim mas një parti politike, mirë po edhe mas zgjedhjeve nuk kem vijat kuqe me as një parti politike pa dalim. Do thotë nuk përjashtot as mundësia për ndonjë koalicion me PDK-n ose LDK-n pas zgjedhjeve? Edhe njerë po thamë që mas zgjedhjeve nuk kem vijat kuqe me as një parti politike që vepronë dhe përnonë në Kosovë. Për fund do ju pyesja për projekt ligjin për FSK-n, i cili së fundi ka marrë pëlqimin e komisionit për mbikëqyrjen e FSK-s dhe është proceduar për në kuvend. Besoj që këtë herë, do më thonë, nuk ka kohë, besoj që mazjev të lira demokratike që të janë, mazjev të parakoshë, besoj që edhe puna këti ligjë dhe të kryet, kuptohet në meni marveshët të partive shqiptare, po pse jo dhe lisesëve. Besoni ju se lista serbe, deputetet e kësaj liste do të binden që ta votojnë këtë projekt ligjë? Po, duhen të binën pasi edhe sërbet janë qytetarë këti venit, duhet të imbrojnë interesat e Kosovës, jo interesat e Serbisë, pra të arsye e çdo shtetë që ka shpallë pavarësinë, duhet të ketë ushtrinë e vetë. Pishini problemet e fundit që janë Balkan, forësat janë të rritë, atërë Kosovat duhet të ketë një ushtri pa tjetër. Ndërka që kur ju e shini se gjykata speciale mund të ngrisa këtë akuzat e para, pasi që po flasim gjithmon për zgjedhje dhe këtë akuzat e para janë paralajmruar në muajt e parë të këti viti, por një gjë e tillë nuk ka ndodhur. Unë e besoj që edhe nuk do të ndodhë, nuk do të ketë deri ka shtatori, tetori, edhe nuk presim ku më di shkapi gjykata speciale, për arsivisë të gjithë ushtarët ushtrisë qytetare Kosovës, komandant kanë luftu për drejtat e qytetarëve, u konë një luft e drejt, u konë një luft shërimtare, nuk konë një luft uzurpatore, edhe kështu që ma shumë ashtë për medje sa du të ketë dishka konkret, pasi që për mund të gjithë atërë du të shkojnë gjykatë specialat e gjithë ushtarët ushtrisë qytetare Kosovës, e dikun numër 60.000, edhe njerë për thamë që ashtë ba një luft e drejt, një luft shërimtare, atërë gjykatë speciale në të shkojnë në të veprëm së Serbisë, në Kosovë nuk ka venë. Më rejma ju një falendroj shumë që ishit në Fakt Plus. Falendrojt edhe për ju, e njërit edhe njërë apelojt të gjithë qytetarët e Republikës Kosovës, pa dalim partijet politike që sonte të jenë në sheshin e zahe pra e ziti në orën në mëjtë për me festu. Falendirit. Falendirit shikues të ndëruar për vëmendjen tua, ju vazhdoni edhe më të hitë të qëndroni me programet që ju ofronë Tribuna Channel. Miru pafshim.